I kam bo gjitha firmat, gjitha firmat këtu, o shef, Philip Lane, originale, e kam bo vetë, ka lezet, më shvise këtë bukri kam bo këta. O Floshi, ku e ka babi o rribin edhe robat e... Ku shi ka bo këshu robat e mi? O baba, që kjo nuk pëlqe, na më se reguloj direkte. Po tash si duket? Bluza dhe pantalonat e mira? Mi ke gris pantalonat? Ui, prit më baba, prit se nuk e pash, nuk e pash që i kisha gris kaq, nuk e pash që i kisha gris kaq. Shisa ke bërë. Ja, tash ti ka lezet, vishen, vire kofshen. Tash ti mund që është babi Floshit. Më kollaj kisha eduku i majmun sa të ty Floshi. Nga që boni dy majmuna bashkë dhe jadini gjoni një tjetërit e? Ooo. Më sprek. Meritoj mirë njohje për ato që bona. Ishe vesh me gabi. Ta një dollë që gabona. Po të futa ndorë, s'ka për një tas nona. Si ti ki nesër më punun? Po si bos ke për tik, më baba. A di, sa të shtërit vlera të tanima. Kërko rritje roge, kjo është momenti jonë. Po si kur mos marë rrisin, dojmë fara në balkon? Haj më të shketi. E, po ti duhet më thush faleminderit muma. Pse? Po se unë desha me bo vetëm robat e mija në fillim. Po pëse si bo në vetëm robat e tuja? Po desha me të qërasë, më baba! Nga që ti qërasë mamën për të të marrë stash, po të qërasë edhe unë ti. Nuk, asë si babë nuk vishet këshumë, si të kam bo unë ty. Gjithë ka një budalan fisë, unë e kom shpi. Po pëse më rëflosh, pëse i bone? Po e bone, më baba, se të shkolla! Nëse si e firmato futja vrapit, me të pacunat pa firmato talin trapin. Se si kanë likte veta, kanë likte babit. Unë jam që me sedër. Sedër leshi. Kam krenarit fort. Fort si preshi. Jam njëshi e gjimnazit. Je Flosh Laveshi. O Flosh Laveshi, nuk ka rëndësi që farveshim, nuk ka rëndësi ku hypim, por ka rëndësi ku zbresim. Markat e nga njështër bab të shesin ty boshtlikun, logiko me mëndje, jo me atë mikun. Uj. O, baba, a di që si e pa gjoti, ma? Normal, ma, ke boti mua, po unë ty. Po dil, pra, performot ashti, shkrije talentin. Mos prek. Një gjo, po të dhash i lajmë të mirë, a mje pëfjale që nuk do më rafësh? Qa lajmë i mirë? Drejtori shkollës time, ka shumë respekt për ty. Oh? Po, ma, t'ka shftu nesër me rastin e ceremonie që do bëhet në shkollë. Oh? Po, ma, pse që e di qunin tati? E që ceremonie është? Me rastin e përjashtimit tim nga shkolla. Ajde mërë, ajde mërë.